Ja, kur i kthyem përsëri në studio live dhe tani do shkojmë në një lidhje live me Greqinë dhe kemi mjekun Vasil Lajo i cili do të na flasë për të rrët më të fundit në lidhje me COVID-19 pasi ka një ndryshim të masave që Greqia ka marrë për COVID-19 sidomos me rastin e festave të fund vitit. Zoti Lajo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma nga Athina. Përshëndetje. Disa masa shtesë shtrënguese të marra nga autoritetet e Greqisë. Çfarë janë ato dhe a i prekin udhëtarët, sepse ka shumë shqiptarë të cilët me rastin e festave tentojnë ose duan të vinë të takojnë të afërmit dhe të kthehen përsëri në Greqi. Shqetësimi për koronavirusin me mutacionin Omicron, i cili gradualisht po shton frekuencën e vet në shtetet e Europës, dhe bile thuhet që deri në mes janarit do të jetë mutacioni dominant në gjithë Europën, ka bërë që qeveria greke të marrë disa masa në lidhje me lëvizjen e lirë të njerëzve, të qytetarëve apo të vizitorëve midis vendeve të ndryshme të Europës, përfshirë këtu dhe lëvizjen nga Shqipëria. E reja e fundit e qeverisë greke ishte vendimi i dieshëm që të gjithë qytetarët që do të hyjnë në Greqi nga çdo vend, pavarësisht Shqipëri apo vendet e Komunitetit Evropian, janë të detyruar të paraqesin në të gjitha pikat hyrëse të Greqisë, toksore, ajrore apo detare, një test PCR ose testin e biologjisë molekulare i cili duhet jetë negativ dhe vlen për 48 orë. Po kjo ka qenë më parë, apo jo? Ky test vlen dhe vetëm për 72 orë, sot vlen për 48 orë. Por do lejojnë njerëzit që do kenë vaksinën dhe do kenë edhe testin e PCR, do lejojnë të udhtojnë, apo jo? Asnjë, si të vaksinuari, si të pavaksinuari, janë të detyruar të bëjnë testin e PCR-s. Po. Dhe duke patur testin dhe vaksinën, mund të lëvizin normalisht në kufi, apo jo? Po, mund të lëvizin normalisht, por vetëm e vaksinën nuk mund të lëvizin. Duhet të kenë vaksinën. Pra, duhet të kenë të dyja. Dhe testin e PCR-s, ose vetëm testin e PCR-s, pa që nevoja të kenë vaksinën. Doktor, kam një pyetje tjetër, si paraqitet situata me Omicron në Greqi? A ka raste me këtë variant të ri të koronavirusit? Ja, Greqia bën shumë teste gjatë periudhës së fundit, bile ka arritur deri në 100.000, 110.000 teste në ditë, duke përfshirë testet e biologjisë molekulare, të rapid testës, self-testeve. Duket që numri i rasteve të reja, rasteve të prekura, në një moment arriti deri në 7.000, shifrat e sotme flasin për gati 4.700 raste të reja, nga të cilat numri i vdekjeve po i afrohet 100-s. Dhe ajo që është më shqetësuese është numri të intubuarve, që janë gati 700 veta në intubim. Por, gati gjitha këto teste, deri më sot, janë të konfirmuar me Omicron vetëm 10 raste. Pa dyshim që pritet shtimi i rasteve nga dita në dit, aj sa thuet që, si që apërsërita, në diku nga mesi janarit, do tjetë mutacioni dominant në Greqi dhe në Europë. Doktor, duhet të pyes pak, në lidhje me përqindjen e vaksinimit, si po ecet në Greqi? Përqindja e vaksinimit javën e fundit është ka shifra të ndjeshme që rriten vazhdimisht, bile arrin të ketë deri në 60.000 të vaksinuar në ditë për arsye se frika tashmë nga mutacioni i ri Omicron dhe ndoshta frika akoma më e madhe nga një kombinim i mutacionit Omicron me Delta mund të bëjë një mutacion tepër të rrezikshëm, ka bërë që njerëzit të ndërgjegjësohen dhe të nënshtrohen procesit të vaksinimit. Pra, deri në këto momente mund të flasim për deri 65% të popullatës të vaksinuar në Greqi. Por me të dyja dozat. Me dy doza, po doza e tretë ka filluar? Po, ka filluar dhe doza e tretë dhe kryesisht nënshtrohen kësaj procedure mosha mbi 60 vjeç. Duhet i bëjë një pyetje tjetër në lidhje me aktivitetet në Greqi, po përsa i përket bareve, restoranteve, hoteleve, a janë ato të hapura, si funksionon me masat e reja për fund vitin? Akoma janë të hapura, nuk ka lockdown, por vetëm që je detyruar të paraqitesh në hyrjet e këtyre institucioneve, certifikatën e vaksinimit e cila skanohet nga iPad, një celular, apo nga ka personeli që ndjek këtë procedurën e hyrjes. Duhet të bëjë një pyetje tjetër në lidhje me atë që është dhe situata në Shqipëri. Sa e keni ndjekur atë dhe si ju duket? Ka një proces të vaksinimit i cili duhet thënë po ecën me ritme të ngadalta. Kjo për shkak edhe ndoshta të një lloj rezistence nga
grupmoshat të ndryshme të qytetarëve. E vërteta është që jo vetëm në Shqipëri, po dhe në Europë pati një periudhë, si më thën, qetësie, një periudhë zhbinimi, fundit tetorit, muaj nëndor, u duk si kur variantet e reja, si do mos Omikroni thue që kishte përhapje të shpejt, por rrezikshmëria ishte më e ulët se sa varianti Delta. Dhe kështu që u krijua një pseudo qetësimi disë njerëzve duke menduar që tashmë po e kalojmë të keqen, dhe ne që kemi rezistuar deri tani vaksinimit, besoj, thonë, në dëgjegjin e tyre pak sa të zhgënjyje, do të ashtim dhe këto 2-3 muaj. Por situata sa vete dhe porëndohet, kështu që njerëzit duhet të ndërgjësën që nuk kam një tjetër mbrojtës përveç e vaksinimit. Doktor Lajo, duhet ju pyes pak ndoshta edhe në lidhje me masat. Në seroni pak më në shumë detaje masat që ka marë Greqia në fakt, në qofë se një qytetar duhet, do të lëvizi gjatë ditës, do të shkoj në një supermarket, në një dyqan ose në një bar, çfarë duhet të bëj? Se ja u bëj këtë pyetje, sepse dua pastaj të kthejmë në Shqipëri të bëjmë një lloj krahasimi, pasi këtu po thuaj se masat janë zhdukur fare, nuk kërkohet më as vaksinimi në bar restorante, por gjithashtu edhe vendosja e maskës. Atëhere, në të gjitha institucionet që janë publike apo private, ku presupozohet që ka grumbullim njerëzish, janë të detyruar të vendosin maskën. Në dyqane, në supermarket, në banka, në çdo institucion publik, spitale apo ministri, duhet vendosësh maskën. E kjo është e para. E dyta, në të gjitha këto institucione duhet paraqesësh certifikatën e vaksinimit, përjashtuar supermarketin dhe farmacinë, e cila, në të cilat nuk kërkohet të pasqyrosh, të tregosh certifikatën e vaksinimit. Për arsye, ato që kuptohet, është ushqimi dhe edhe mbrojtja e shëndetit njerëzor nëpërmjet të marrjes së medikamenteve nga farmacia. Në të gjitha institucionet apo sektorët e tjerë, publik apo privat, kërkohet vendosja e maskës dhe certifikata e vaksinimit. A respektojnë këto masa, si është situata? Pra, ka ndoshta një përqindje tolerance nga autoritetet në Greqi, si që ndodhë në Shqipëri në fakt, apo toleranca është zero? Le themi toleranca zero. Nuk ka. Nuk mund të hysh edhe për të pinë një kafe, qoftë, sepse ju e dini shumë që ambientet e kafes janë të darë në ambientet e brëndshme, kur nuk dalojë duhani, dhe ka dhe disa të ashenqyre të ambientet të jashme që janë të vendosur disa tenda, transparente kuptohet për të pirë kafe apo për të ndonjur njerëzit dhe për që duan të shofin lëvizet jashtë. Edhe në këto ambjetet e jashtë kërkohet të tregosh certifikatën e vaksinimit. Doktor, po masat shtrënguese ose administrative, gjobat, a ka gjoba në qofë se një qytetar nuk respekton këto masa ose çfarë ndodh? Masa administrative do të ketë mbas 15 janarit për ata që nuk do të vaksinohen, dhe do të ketë 100 euro në muaj gjobë kur të kërkohet qoftë nga një kontroli random i rastësishëm apo kur do të shkohet në ambjetën në të cilat kërkohet certifikat e vaksinimit. Në sparaqitja e certifikatës do të gjobitet me 100 euro. Pra, do të ketë një masë administrative duke filluar nga data 15 janar, i vitit të ardhshëm. Pra, me sa po kuptoj, nuk po bëhet me detyrim bërja vaksinës, por duhet ta kesh pa tjetër se do gjobitesh, apo jo? Nuk është e detyrushme vaksina në thonjza, por me masat që po miren, drejta saj po shkohet, indirekt është e detyrushme, se nuk mund të paraqitesh në asnjë institucion, do të kesh masën administrative të gjobës mbas 15 janari, dhe ndoshta, epse jo, mundet kërkohet edhe në për këto dy të fundi që thamë, supermarket dhe farmacit që të paraqesi certifikatën e vaksinimit. Atëherë është një blokim total i lëvizjes lirë për të pavaksinuarit. Doktor, më jepni edhe një informacion në lidhje me variantin e ri Omikron. A është ai i rrezikshëm si variante Delta ose varianti fillestar i COVID-19 apo ka një rrezikshmëri pak më të ulët siç po flitet në media ndërkohë, po nuk e di në komunitetin mjekësor? Akoma i qëndrohet opinioni që varianti Omikron, i cili ka gati 52 mutacione në gjithë genomën e tija, nga të cilat varianti Delta kishte vetëm 20, dhe ka mbi 20 mutacione në proteinën Spike, e cila është përgjese për lidhje me
atë që themi ne enzime e konvertimit angiotensinës, që e fut brënda në organizm. Mutacionet janë gati dyfish në krasi me deltën, por duket që graviteti klinik i omikronit qëndron akoma më i ullët se sa varianti delta. Shpërndarja është më e shpejt, është më e madhe, por si rrezikshmëri qëndron akoma më poshtë se sa po të bëjmë krasimet e rasteve që shtrojnë në për spitali të intubuarit, apo marja i mjekimit intensiv, është akoma më e lehtë se sa varianti delta. Por, atë që ju thash, një rikombinimi deltës me omikron mund të bëjë një variant tani shumë të rrezikshëm që të kërcënoj deri edhe jetën e njerëzve, dhe e vetëm mënyrë për të mbrojtur është vaksinimi. Pikrisht për këtë doja të pyesa, doktor, a ka shanse ose përqindje që të ndodhi ky, po themi, miksim i variantit delta me omikron? Pra, ka indicie që mund të ndodhi realisht, apo janë thjesht, po themi, shqetësime të komunitetit mjekësor? Nuk mund të përjashtojmë edhe këtë miksim të variantit të delta me variantin omikron për të nxjerrë një variant të ri që nuk e di se si mund të emërohet, sepse emërohet me gërmat e alfabetit grek. Mos harroni se ne bëmë një kapërcim nga varianti A, alfa, në variantin delta, duke kapërcyer variantin B ose beta, i cili për hapjen ishte më të vogël, për faktin ton ishte për hapje vogël, por rrezikshmëria ishte shumë e lartë. Krimi një mutacioni të ri me karakteristikat e variantit beta do të ishte një situatë alarmante për popullatën. Në Europa, po kudo. Kuptoj. Prandaj dhe po i paraprihen, po miren masa paraprake për të kufizuar lëvizjen e njerëzve, aq sa të jetë mundur që të vendose nën kontroll kjo situatë. Doktor, kam edhe një pyetje të fundit, edhe si qytetar. Besoni që do vijoj kjo pjesa e mutacionit të COVID-19 dhe mos ndosha po shkojmë drejt një gripi normal, pra drejt një virusi normal sezonal të COVID-19? Pra, kush është diferenca mes COVID-19 dhe një gripi sezonal? Jemi akoma nuk kemi regjistruar pandemi që të flasim për një grip sezonal ose një viroz sezonale me koronaviruset. Koronaviruset janë 7 lloje tashmë me shtesën e këtyre të MERS, SARS-1 e SARS-2. Janë shtame të cilat kanë qarkulluar, por që të flasim për viroz sezonale me shtamet e koronavirusit është ende e herët, sepse ne jemi akoma në fazën e pandemisë. Në pandemi duhet të vim në epidemi, duhet të vim në endemi, që të flasim pastaj për virozat sezonale. Pra, jemi ende herët për të folur. Është numri i rasteve të reja që po regjistrohen për ditë është i tillë që nuk të lejon që të qetësohesh dhe të qetësohesh, të vësh gjendjen tënde në gjunjë dhe të thuash që tani kjo e ke që kaloi dhe le ta trajtojmë si një grip sezonal. Do të thoshë është ende herët. Edhe një pyetje të fundit, është një pyetje në fakt që të gjithë qytetarëve ndoshta ju shkon në mendje në këto momente. Sa do zgjasi kjo situatë? Kemi ndoshta prafërsisht, jo konkrete fikse, por prafërsisht, 2-3 vite më shumë? Jo, nuk besoj se flasim me vite, për arsye se po shohim numrin e të vaksinuarve, se bariera kryesore ndaj kësaj pandemie, ndaj këtij virusi është vaksinimi dhe numri të vaksinuarve në Europë ka kaluar 80%, është bëbë doza e tretë, e cila në shumë vende ka kaluar dhe ajo disa shifra të konsiderueshme, sidomos në 60 vjeçarët në disa vende të Evropës po arrin mbi 50%. Në Izrael pothuajse është bër doza e tretë moshat indikative që janë mbi 60 vjeç, ose murmurët që kanë një predispozicion të me kimioterapi apo me sëmundje të mëparshme. Kështu që duke parë nga ritmet e vaksinimit, unë mendoj që nuk mund të flasim për pandemin me vite, do të flasim pandemi me muaj, por endemi pse jo, me një gjendje me virozat sezonale, mund të flasim patjetër edhe me vite për koronavirusin, por këto janë shtamet të cilat janë më të lehta, format e tyre, mund të jetë një vaksin si që ndodh me gripin, të bëhet edhe kjo vaksin sezonale, por për pandemi besoj flasim me muaj. Duhet të bëjë një pyetje të fundit, në fakt, sepse kjo që ju thatë më të hoqi shumë vëmendjen, ju thatë që jemi me muaj. Sa duhet të jetë përqindja të vaksinuarve që të hiqet pandemia, pra të mos quhet më pandemi? Në fillim u menduaj që një vaksinimi popullatës ose një imuniteti i popullatës ku përfshihet imuniteti i tufës nga vaksina apo nga
nga smundja duhet jetë 7-75%. Shifrat e kanë quar 80-82%, kështu që kur të arri populata që tjetë këtë ka arritur këtë imunitet të fituar nga smundja apo të fituar nga vaksinimi mbi 80-85%, atëre mund të flasim për atë pikun e uljes së pandemisë deri në një moment që do të mund edhe të deklasifikohet si pandemi. Pra, në fund të fundit është varet shumë edhe nga ne vetë qytetarët se sa të vullnetshëm do të jemi dhe sa të bindshëm do të jemi për të bërë vaksinimin. Duhet t'i largohemi frikës së vaksinimit dhe sidomos atyre teorive të konspiracionit, të cilat kanë bërë dëm të madh në rritmet e vaksinimit, duke bërë që të shtohet vazhdimisht numri rasteve të reja dhe me të gjitha edhe numri vdekjeve, dhe kjo është për të ardhur keq. Është nuk ai që e kalon familja atëre e beson me gjithmonë që ekziston koronavirusi. Për sa larg është jashtë vetes tonë, mendojmë që do ndodhte tek të tjerët, po jo tek ne. Dhe kjo është peshër ajo forma zhgënjyese, apo qetësimi, kështu, pseudo qetësimi tek një pjesë të njerëzve që e keqja nuk do ndodhi tek ne, do ndodhte tek të tjerët. Mirë, por vallajo, të falenderoj shumë për mënyrën, po, është bllokada e vetme. Po. Të falenderoj shumë për detajet që na solle në studio, ishte një bisedë mjaft interesante dhe besoj kemi hedhur sado pak dritë për situatën që është aktualisht me COVID-19 në Greqi, por edhe në rajon dhe më gjërë. Ishte një lajm i mirë që ju e thatë që ndoshta në qofë se do vijoj ritmi i dur dhe i lartë i vaksinimit, ndoshta jemi me muaj në fund të kësaj pandemie. Ju falenderoj shumë, doktor Lajo. Falenderit. Falenderit dhe unë.